E kthyer në traditë tashmë, Autonom Fest ka ngjitur në skenë grupet folklorike të Korçës, Kolonjës, Pogradecit, Maliqit, Devollit dhe Pustecit. Këngëtarë dhe instrumentistë që përpiqen ende të mbajnë gjallë këngën popullore dhe qytetare të trevave të juglindjes tregojnë se interesi i të rinjve për ta trashëguar është i madh. Unë kam gati 40 vjet. Pjesë e jetës time, kam patur qejf që i vogël dhe kam vazhduar pa ndërprerje. Ja kam lënë të dy djemtë. Kam mbaruar shkollën e muzikës. Unë jam rritur me muzikë, po fillimisht me klarinet kam çik më pak se kam qenë në fillim me fizarmonik. Në shkollë të mesme fillova klarinet, domethënë nga viti 82, që deri 42 kusur vjet. Kam për më shumë se 15 vite që jam pjesë e ansamblit Skënderbe, 24. Kjo dëshirë më ka lindur gjatë karnavaleve të Korçës, ku pash pjesën e ansamblit, edhe kisha dëshirë që të futesha dhe të isha pjesë e atyre dhe që atëherë nuk jam ndarë. Por në qoftë se nëpër qytete ka kurse muzike, vallesh dhe mundësitë për ta trashëguar tek brezi i ri është i madh, nëpër fshatra ka një realitet tjetër. Unë quhem Kuran Hoxha, jemi grupi Devollit. Këndoj që kur, po të them, që për 15 vjet. Sot jam 68 vjet që këndoj. A, iku, s'ka me. Në fshat tonë vetëm të dy këndojmë. S'ka me. Këto këngë mbaruan. Po përpara këndonin të gjithë. Sot s'ka me. Autonom Fest vjen si një dëshirë për të mbajtur gjallë kulturën, traditën, veshjet popullore, muzikën tradicionale dhe motivet qytetare, ndërsa fokusi i institucioneve drejt artit vjen duke u rritur.